Qytetarët e Vlorës e refuzuan duke e larguar nga dera, por Lulzim Basha e futi sërish nga dritarja në Tiranë. Bëhet fjalë për skllavopronarin modern Agron Shehajin, ikonë shfrytëzimit mizor të rinjve në call center dhe simboli pasurisë maramendse, origjinën e së cilës është kujdesur ta retushojë, mbuloi dhe ta vesh me përralla përmes një propagande sistematike. Agron Shehaj mund të jetë i suksesshëm si skllavopronar, por është simboli modeli të personazhit politik që refuzohet nga qytetarët me votë, por që u imponohet sërish zgjedhësve duke shënuar emrin e tij në fletën e votimit, falidhjeve me kryetarin e partisë dhe suportit të këtij të fundit, I cili komgul për ta bërë politikan Shehajin me pahir. Në zgjedhjet parlamentare të 2017-s, Lulzim Basha nxori nga xhepi biznesmenin Agron Shehaj, duke e vendosur në krye të listës në Vlorë, themi nga xhepi, pasi Shehaj nuk kishte një vimësi ngjitje në PD, por u katapultua, siç ishte katapultuar vet Basha në vitin 2005. Kryesimi I listës së partisë kryesore në opozitë ka edhe përgjegjësi sa I takon rezultatit, dhe rezultati I PD-s në zgjedhjet e 2017-s ishte katastrofik. Partia Demokratike mori vetëm 23.000 vota ose 21%. Dy vite më parë, në zgjedhjet e 2015-s, kandidati I PD-s Genc Dero Memaj, edhe pse humbi garën për bashkinë e Vlorës, kishte marrë 30% të votave, dhe në vitin 2017, PD-ja kishte përfshirë edhe aleatët në lista, pasi në të kundërt, mund të dilte me 15.000 vota. Rezultati në zgjedhjet e 2017-s ishte një mesazh I qartë për Agron Shehajin dhe Lulzim Bashën, qytetarët e Vlorës refuzonin modelin e tyre. Megjithatë, duke menduar se për shkak të pasurisë përrallore mund të mbledh vota, Lulzim Basha e refuzoi mesazhin e votuesve të Vlorës, duke mos e lëshuar Shehajin, në kushtet kur për shkak të sistemit të ri elektoral Shehaji mund të mos zgjidhej deputet në Vlorë, edhe po të vendosej në krye të listës, Basha I gjeti një vend të sigurt në Tiranë, duke renditur të gjashtin. Edhe nëse Shehaji merr më pak vota se Flamur Noka, për shembull që është I renditur I 14-ti, ai sërish bëhet deputet për shkak të renditjes në zonë të sigurt. Gjithsesi, zgjedhjet e 25 prillit do tregojnë se sa vota do të marrë skllavopronari modern Agron Shehaj në Tiranë, I cili prej 4 vitesh I imponohet PD-s për shkak të lidhjeve të interesave me Lulzim Bashën. Agron Shehaj, I cili pretendon se do të mbrojë interesat e qytetarëve në ish blok dhe tek ish fusha e aviacionit, ka një pasuri me vlerë rreth 30 miliardë lekë. Shehaj është deputeti më I pasur në historinë e parlamentit shqiptar me pasuri të deklaruar. Shehaj vetëm një apartament në Milano me sipërfaqe 204 metra katror e ka deklaruar vlerë 1.9 milion euro ose rreth 2.3 miliardë lekë. Sigurisht me këtë pasuri, Shehaj nuk do e ketë mendjen tek paga e deputetit, por përmes politikës, si një politikan I pavotuar, do të mbrojë bizneset e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.